Kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama ishte i pranishëm në inaugurimin e monumentit kushtuar Europës në kuadër të 100 vjetorit të pavarësisë. Ky monument, i ndërtuar në sheshin Europa në Fier, ka për ideator artistin Fate Velaj. Aktiviteti organizuar nga Bashkia e Fierit në kujdesin e kryetarit të saj, Baftjar Zeqo, ka bashkuar në Fier ambasadorin e Bashkimit Evropian Ettore Sekui, ambasadorin e OSBE-s Eugen Wolfart, si dhe ambasadorin austriak Florian Runing. Kryesocialisti do ta quante monumentin e ideuar nga Fate Velaj si një vepër që jep nder qytetit të Fierit. Rama, në fjalën e tij përshëndetse, u shpreh se ka 2 mënyra për të jetuar 100 vjetorin dhe 2 mënyra për të parë rrugën e Shqipërisë drejt Europës. Njëra mënyrë për ta jetuar 100 vjetorin është duke u përpjekur që pas figurave të lavdishme të së shkuarës të fshihen problemet e të sotmes dhe flamuri i amaneteve të mëdha dhe i sakrificave të mëdha të përdoret për të mbuluar plagët e mëdha. Ndërsa një mënyrë tjetër është për ta parë të shkuarën si një pasqyrë ku mund të lexojmë të ardhmen. Dhe unë besoj që 100 vjetori i pavarësisë është një moment shumë solemn që me syt nga e shkuara ne të shohim të ardhmen dhe duke lexuar në rreshtat e historisë shkruar me shumë ëndra, por dhe me shumë sakrifica, të projektojmë historinë tonë të përbashkët, atë të sotmen dhe atë të nesërmen. E po kështu ka 2 mënyra për ta parë edhe rrugën drejt Europës. Njëra është duke e pasur Europën në majt gjuhës, por asnjëherë në qendër të vëmendjes, duke folur për Europën me orë pa orë, por duke e harruar në çdo hap se në fundit shkuarja e shqiptarëve në Europë nuk është një spostim fizik drejt diku tjetër, por është transformimi i vendit ton në një vend pjesë e familjes europiane. Dhe mënyra tjetër është pikërisht kjo, që Europa të vi këtu, që Europa të bëhet pjesë e të jetuarit ton me njëri tjetrin, të bëhet pjesë e kulturës son të bashkëjetesës, e marrëdhënieve tona me shtetin, e marrëdhënieve të shtetit me qytetarin, e shërbimeve që shteti ofron qytetarit dhe detyrimeve që qytetari ka ndaj shtetit. E pra kjo është Europa që ne duam. Dhe ky është 100 vjetori që ne duam. E në këtë 100 vjetor, për Europën që ne duam, ne jemi dhe sot këtu në Fier, me një monument i cili është një monument për të ardhmen, i ngritur sigurisht mbi terrenin e të shkuarës. Është një vështrim nga e ardhmja, por pa dyshim duke u nisur nga e shkuara. Është një hymn për Europën që kemi, por është edhe një përpjekje drejt Europës që duam. Në këtë 100 vjetor, ne jemi shumë krenar që Bashkia e Fierit, kryetari i bashkisë, së bashku me kompaninë e cila meriton mirënjohjen dhe falënderimet tona, mbështetën një ide që është një ide europiane për të parë të ardhmen tek e shkuara dhe i dhanë krah një koncepti që sjell këtu në qendër të Fierit jo një tjetër monument nga ato të realizmit socialist që vazhdojnë mbillen lart e poshtë në emër të pavarësisë, por një
pranie që është e tëra europiane, që i referohet Europës dhe që na kujton çdo ditë duke kaluar këtu në këtë shesh se në fundit përpjekja jon për integrimin europian është as më shumë as më pak, po përpjekja për ta ndërtuar Europën këtu, në lagjet tona, në qytetet tona, në atë dheun tonë, në çerdhet, kopshtet, shkollat ku shkojnë fëmijët të reja dhe të rinj të këtij vendi, në universitetet ku përgatiten qytetarët e nesër në Bashkinë Evropiane, në atë hapësirë ku çdo shqiptar duhet gjejë një punë dhe përmes punës së ndershme duhet jetojë si europian, dhe në gjithçka që lidh një shoqëri me shtetin e së drejtës, me institucionet dhe në tërësi me një ngrehinë europiane ku ligjet nuk janë letra, por janë baza e bashkëtesës mes njerëzve. E pra kjo është Europa për ne, ky është 100 vjetori për ne, dhe unë dua ta falenderoj me mirënjohje Fate Velaj që e mishëroi këtë qasje ndaj një feste kaq të madhe dhe ndaj Europës si një ambicie kaq e madhe shqiptare, me këtë vepër që i bën nder këtij qyteti, por nga ana tjetër që i jep këtij qyteti një pikë të përditshme referimi me syt nga e ardhmja. Nuk ka dalë jashtë vëmendjes së liderit socialist as situata aktuale lidhur me qarkun e Fierit. Është rruga përmes cilës domosdoshmëria gjen mënyrën për t'u shprehur dhe më vjen shumë mirë që ndërkohë që Fieri dhe Europa janë dy fjalë që janë bashkuar bashkë kohët e fundit, ne jemi këtu në Fier për të kremtuar pikërisht Europën. Lideri Rama, pas takimit në qytetin e Fierit, është zhvendosur drejt Vlorës, ku ka qenë i pranishëm në disa aktivitetet të tjera në kuadër të 100 vjetorit të pavarësisë së shtetit shqiptar. Në një atmosferë të bukur feste në qytetin e Vlorës, u nderuan disa heronj të luftës, ndërta dhe Musa Demi, i ndarë tashmë nga jeta. Një tjetër titull nderi ju akordua nga kryebashkiaku i Vlorës Shpëtim Gjika, i cili ishte dhe organizatori i aktivitetit Ramush Haradinajt. Ka qenë pikërisht zonja Anita Haradinaj, e cila ka marrë titullin e lartë të kryeqytetit të pavarësisë në emër të bashkëshortit të saj. Edi Rama në këtë aktivitet do të shprehë se askush nuk mund të parafituronte pak vite më parë që të mblidheshin në Vlorë dhe të kremtonin me nderim fituesin e luftës së pavarësimit të Kosovës. E përgëzoj me gjithë zemër mikun tim të ngushtë, Shpëtim Gjikën, kryetarin e Bashkisë Vlorës, për bashkimin e këtyre dy skajeve të adheut idealit shqiptarëve përmes protagonistësh që sot jetojnë si një dëshmi e gjallë e forcës së aspiratës për adheun ton ideal dhe përmes një protagonisti që sot nuk jeton më, por që ka lënë të shkruar një vepër që të gjithë mund ta çmojmë. E pra, është edhe një herë tjetër prova e pakundërshtueshme se ndërkohë historia shkon përpara dhe çka ishte pa përfitueshme vetëm pak vite më parë, sot është plotësisht e mundshme dhe e jetueshme, sepse askush s'mund ta parafituronte vetëm pak vite më parë që ne mund të mblidheshim këtu dhe të kremtonim me nderim fituesit e luftës së pavarësimit të Kosovës apo një patriot të madh të aspiratës së Çamërisë. Jemi këtu dhe bëjmë këtë dhe besoj që këtë mundësi të jashtëzakonshme na e dhanë heronjt dhe dëshmorët e luftës për Kosovën e lirë dhe të pavarur, për paracitëve, për ulemin të gjithë me nderim, dhe këtë na e dhanë po ashtu si mundësi edhe heronjt e gjallë, ata që sot ne i duartrokitëm dhe cilët i përgëzojmë me admirim për gjithçka bën për
kombin ton, për gjithë shka bën për çlirimin e Kosovës, për gjithë shka bën për ta shtyrë edhe më përpara aspiratën e atë dheut ton ideal. Flamuri ynë prej 100 vitesh është atë dheu ynë ideal. Është flamuri i çdo shqiptari pavarësisht se ku gjendet. Në Shqipëri, në Kosovë, në Maqedoni apo kudo qoftë. Është fusha e kuqe me shqiponjën dy krenare që përcjell brez pas brezi ëndrat dhe aspiratat e atyre që na e lanë si amanet atë dheun ton ideal dhe që shënon përparim në ecjen e vet, pasi tani më valvitet i lirë kudo ku ka shqiptar. E ky është një 100 vjetor i jashtëzakonshëm pikërisht për këtë arsye, sepse sot nuk ka shqiptar kudo qoftë që atë dheun e vet ideal të mos e valvis mbi krye të lirë dhe të mos jetë i lirë që ta shoh me sytë e mendjes dhe me sytë e një ëndre që vazhdon. E për ëndrën që vazhdon jemi të gjithë këtu së bashku në nderim të atyre që s'janë më, por edhe me barën e jashtëzakonshme të përgjegjësisë që amanetin e tyre ta çojmë përpara. Kryetari Rama, së bashku me Anita Haradinaj dhe kryebashkiaku Ngjika, kanë përuruar më pas edhe shtatoren e Isa Buletinit në qytetin e Vlorës, ndërkohë që aktiviteti është mbyllur me tingujt e muzikës së Leonora Jakupit e ardhur posaçërisht nga Drenica për këtë aktivitet. Tashmë, Vlorës së Flamurit i shtohet edhe një tjetër figurë heroi për këtë 100 vjetor, shtatorja e Isa Buletinit.